Ani ta kthejmë nga RTS-ja të shikojmë se çfarë po bën miku ynë i dashur. Manto Prokopi. Si në familje. Po flasim për qend, por konkretisht do flasim për një racë tepër të veçantë. Mm. Njihet si deltari i lirë. Njihet dhe si qeni i sharit. Ai famshëm i qeni i sharit. Raporti është dy uqër nuk shkojnë kundër një qeni i sharit. Mënyrën më absolute. 2-1 që ka. Asnjëherë. Asnjëherë. Më shumë se 2-1, asnjëherë do të. As pa rrethim pasi gjon. Ktu lëvizin ujit pa fund. Ktu e pata dhe bieshken. Po. E pata dhe bieshken. Ktu lëvizin ujit pa fund. Pardje kanë rënë te rezervat e ja kanë marr dy bagti në. Kujdes fëmijët aty. Edhe senti kanë aty. Mënyrën më absolute nuk ka frenë, nuk kanë shans ujësit me senin e sharrit. Kur? U çudit më po. Është çka vërtet? Është e vërtetë dhe unë ta jap me binje. Kam pas tërmetin babën e Herkulit. Dëgjoj tani disa emra qenësh tipik shqiptar. Ta hajde një. Po një nga qenë. Unë po t'jap emrat. Ka qenë Herkuli. Po. Tajsoni. Eu. Tsunami. Tarzani. Akili. Hektori. Çfarë po ndodh? Hitleri. Dusja. Stalini. Olimpi. Zeusi. Bunkiri, Atomi. Ne bunkeri pas. Po Atomi. Baruti, Mitraluzi. Edhe tash. Gjigondi, Gladiatori, Kaloshi. Po tallet me mantor më duket. Jo. Rocky, Rambo. Rambo 2 i 3. Domthon ton kanë qenë si moj, si kanë pas mojtë. Un bëri përshtypje Hitleri më thonë. Emri na jep, emri si të gjejmë në Instagram, në YouTube na tregon. Qeni i sharrit deltari i lirë. Dhe në Instagram, dhe në TikTok, dhe në YouTube. Po. Qeni i sharrit deltari i lirë. Mbështesni qenin e sharrit. Po, mos harroni adresën dashur miq, sa më shumë like që të shtojnë fansat edhe të ketë ushqim për qend, sa më shumë.